Në këtë pjesë interaktive të ndëruar në shkues do të flasim me një prej kosovarëve që si mirat atje në ditët e fundit ka marrë rrugën e largimit nga Kosova. Ai do të na shpjegojë arsyet dhe gjithë rrugën nga këtu e deri në Gjermani, ku është lokacioni i tij aktual. Rufat Shkreta nga Hani Elezit në këtë moment e kemi në Skype nga Gjermania. Mirëmbrëma Rufat. Mirëmbrëma. Faleminderit që pranove të flasësh për ne. Nëse fillimisht mund na tregosh shkurt kush je, nga je dhe cila është arsyeja kryesore pse ke vendosur me marrë këtë rrugë? Unë jam nga Hani Elezit, Rufat Shkreta, me një fshat Hanit Elezit, fshatin Siçisht. Prej 2009 deri në vitin 2014 në shkurt kum punuar në komunën e Hanit Elezit, kam qenë drejtor politik i drejtorisë shërbime publike dhe emergjencë, që nga muaji shkurt do të thotë jam i pa punë, edhe arsyeja kryesore pse kam vendosur me u largu nga Kosova është që për shkak të papunësisë. Për arsye se kam aplikuar në shumë institucione, shumë biznese të ndryshme, po është problem të na me gjithë punë. Okej, kur ke vendosur me shku në çfarë date je nis edhe si ka qenë rruga në Kosovë fillimisht, çfarë marrëveshjesh dashme, çfarë organizimi për mu nis? Kam dëgjuar prej njerëzve që kanë dalë më herët këtu, kanë treguar që është shumë lehtë me dalë, nuk është zor, veç të vinë letër njoftimi, pak të holla me pas me veti, edhe më me dalë shumë lehtë në kufinin Serbi-Hungari, edhe ashtu vendosa, mora letër njoftimin, edhe fillova me kërku lidhjet, se si janë lidhjet për me kalu kufinin, do më thonë, Kosovë-Serbi, për arsye se është shumë problem, nuk mëshin me të mora autobuzat prej Ferizajt, kështu vendosa me shku në Shtërps, edhe prej Shtërpsës jemi nis, me një bilet 15 euro deri në Beograd. Kur ka ndodhur kjo? Në fillim të këtij muaji apo në fillim të dhjetorit? Me të katërtin. Je nis me 4 dhjetor autobusi Shtërps Beograd. A ka pasur ndonjë problem për ty në kufi, në Merdar? Realisht policia jonë na ka dhënë këshilla që kthehuni pse po shkoni pse ja keni mësi krejt çështo Evropës, keni me pas shumë keqe, po na vazhdimisht i kemi thonë që kjo mbetet puna jonë, përgjegjësia jonë, ne dojna me morë këtë rrugë vetë, edhe dojna mos me na nal. A kanë kthy na ikon në autobusin që ti ke qenë? Ka kthy policia e Kosovës dikë? Jo, asnjë. Do të thotë nuk ka pas asnjë problem që të gjithë ta vazhdojnë rrugën për Beograd, edhe pse është ditur prej ku jeni nis. Po, ikon janë një orë na kanë fanuar aty në kufi, mas sa ne nalshu. Okej, ka ndodhur në Beograd kur të mrrini. Do thotë deri në Beograd natyrisht rruga është e zakonshme, Prishtinë-Beograd. Normal si më udhëtue Ferizaj-Prishtinë, se ki asnjë problem deri në Beograd. Përsa zbret në Beograd në stacion të autobuzave, fillojnë ato lidhjet e rrjeteve mafioze taksistëve, edhe të kërkojmë shumë ma 100 euro për person me dërgu deri në Subotic. Unë e pata fatin me i taku njëtë njerëzit që kemi qenë në autobus, që janë kanë morë ka 100 euro taksit për person deri në Subotic, ndërsa unë udhëtova me autobus prej Beogradit deri në Subotic. Po ashtu ato kishin lidhe me policinë e Serbisë, gjatë rrugës i kishin ndalë policia edhe ju kishin morë të holla. Prap i kam plaçkit policia e Serbisë. Do thotë, Rufat, po thu që ata që shkojnë me taksi ndalen në rrugë nga policia e Serbisë? Po, kanë lidhet ato, tregojnë që vesh kur na nalin policia, edhe taksisti del kinë se po mirët vesh me policë, thot policia po kërkon kaq të holla për më lëshu, jo, do të më ju kthy prap. Ata njerëzit e shkret hapin pare edhe vesh me kalu deri në Subotic. Do thotë, me sa ti ka marrëveshje ndërmjet taksistëve dhe policisë? Po. Edhe do thotë i plaçkisin praktikisht kosovarët për rrugën deri në Subotic. Po i plaçkisin gjatë rrugës Beograd-Subotic. Pastaj në Subotic, na kur kemi shku me autobus, Beograd-Subotic, aty me njerë përse kemi dalë jashtë taksistat me firma, na kanë thonë që ne ju dërgojnë në kufin me Kelebi, kufin me Hungarin, është një qytet, me thonë qytet i vogël qytet, Kelebia, edhe na hipom taksi, dikun 2-3 rrugica na kaloj rruga, edhe thanë paguni ka 10 euro për person, rrinin këtë hotel, ne ju qojna në mbrëmje.
Mi po unë vendosa vetë me shku, edhe e mora një autobus lokal deri në Kelebi, kushteke 100 dinar të servis, edhe aty unë vetë këmë kalu kufinin ilegalisht, se kishte njerëzit tjerë që kërkëshin shuma, do më thonë, shuma me vogël ishte 100 euro që me ta kalu kufinin. Kishte që kërkëshin edhe 500, në varësisht që shëgjeshin njerë mi kërku pare. Mi po taksistat prej Suboticës deri në Kelebi, ato ju mërëshin edhe njëherë shuma nga 100 euro, 150 euro për person, mi afru deri në kufin. Për shkak se ishte problem nëse policia në zënë rrugës të shku në kom deri në kufin Kelebi, plaçkitëshin edhe njëherë policia Serbisë. Po, a ke nejtë në Suboticë, najnat? A rrinë njerëzit në Suboticë, dhe thot, a ka njerëz që të regojnë se ku do të me nejtë? Po, jo, ja u të regojnë venin me njerë do hotel, ishin edhe do hotelit shqiptarve, ja u të regojshin me njerë ku me nejtë edhe rezervimet mi bo 3 net, jo ma pak. Dhe të detyrueshëm do të me nejtë 3 net në Suboticë? Po, do të me edhe me prit ati, kur të thojnë ato me dalë, jo kur dushti. Okej, ti po thu që ke provu me dalë vetë në Hungaria, po? Me vetë kum provu, vetë kum dalë edhe një shok kum pas me veti. E qysh ke dalë? Cila është rruga për me dalë në Hungari? Unë e kum këshirë në hartë ma shumë, në map, edhe jam drejtue për rreth një hotelit. Ishte një pjesë e malit anina, ku nuk kaloshin shumë njerëzit, ishte me traktora i livreshin arat aty. E kum prit deri se është bo terë në mbromja edhe kum dalën anën tjetër. Për shkak se lipshin ka 200 euro, 300 euro me kalu kufinin, e unë nuk kisha pare shumë me veti, kështu që vendosa me kalu kufinin ma të shokin veç në dy bashkë në rrezik tonë, në shumë rrezik. E ata tjerë që japin pare shkojnë tek pika kufitare, apo aty ku dorëzohen policëve të Hungarisë? Po, një distancë shumë e vogël është, do të thotë dush me i pagu detyrimisht kur të afrohesh aty, ato njerëz që qesin zez, për shkak se të kërcënojnë edhe me pjesën tjetër, thotë ne mujna me dërzu edhe këtu në policinë e Serbisë. Kush janë këta njerëz, Rufat? A janë shqiptar? Shqiptar edhe serb. Dëma, shqiptar të Kosovës edhe serb të Serbisë. Nuk të regojnë se të kajt janë, vesh i një të folë shqip, së të regojnë se kush janë. Okej, e qka ka ndodhë me ty masi ke dalë në Hungari? Në Hungari, kontakti parë, ku ka qenë, qka ke bo? Unë kum filluar me njerë me hecë nga për ara, kina hecë dikun me kilometra shumë, edhe me një vend tjetër i kemi ndërru krejt garderobën, kemi vesh diçka krejt lau me treja. Unë flas ka pak anglisht dhe gjermanisht, edhe kum kërku edhe taksi për me ndërgu deri në Budapest. Mirë po nuk dërgojnë taksit në Budapest për shkak se e kanë ndaluar prej shtetit Hungarisë me bajtën njerëzin ilegal. Tjetra është që në rrugë neve na kanë zonë, mas tani se u lodhëm dikur, dëshmi edhe mu dërzuar te policia për shkak se u lodhëm nuk kishmi ku me shku. Kishte shumë qenë gjatë rrugës, ishte shumë problem. Edhe dikur na zonën policia, na qunë në stacion policor, na menum që pështum ati, mirë po ishte konë të merë i vërtet prej ati momenti po filloj. Edhe qëndrimi në Burg. Ku, në cilin qytet në Hungari, në Burg? është me njerë në Kufit, do më thonë, ishte një stacion policor, edhe aty na kanë morë për 24 orë, na kanë morën fotografit, gishtat, edhe që është me e keqja, do më thonë, kur të zhveshin për kontrol, asë nuk i mbyllin derë, të shojnë policia, qeshën, flasin fjallë që me gjesti i kupton që po tallën me tyje, ujë nuk t'apin ujë në nxeht, që atër kur t'apin ujë të ftoft nuk t'japin në fakt, po t'japin ujë në nxeht me pi, rrinë në për qelia, ma shumë se 20 veti mojnë me një qeli të Burgut. Ti kuri ke qenë, kur je dorëzu, vetëm 2 veta keni qenë, me shokun tënd, apo? Vetëm 2, po. A ke pa tani njerëz tjerë, kosovar tjerë që kanë përfundu njëjtë? Po, shumë. Kemi qenë shumë, shumë njerëz ka pasëm, edhe në garazh dhe në policijës ka pas njerëz, do më thonë, ilegal që kanë kalu. Okej, do thotë këtu ke qëndru 24 orë, apo? 24 orë. Prej aty na kanë transferuar me një qytet tjetër, fatkeqësisht nuk ja ku majt me emrin edhe shoqërisë se ja ku majt. Është afër Kufirit? Jo, është pak më larg, diku një 40 kilometra larg Kufirit. Seget? Po më duket që çaj qytet. Seget. Po, edhe po, sigurt është ai. Aty na kanë majt më shumë se 24 orë, nënshkruan dokumenta pa lidhje në gjuhën hungareze që se din as çka dojnë me thonë. S'guxon me bo shumë pyetje me thonë pse më nënshkru, pse mos më nënshkru, patjetër që më nënshkru.
edhe do më thonën prej ati momentit që kryet ajo orë, që bon ma shumë se 24 orë, atëherë t'i japin gjësendet që ka i ke dërzu ma herët në polici, edhe t'a japin një bilet treni me shku me një kamp i cili quhet Dobrecen, është kufim me Hungari, me Rumaninë, falë. Na kina zbrit në Budapest u mundesh me kërku një hotel dikun me imu strehu edhe mu pastruhe, për shkak se ishme shumë me loqe, me pluhën. Na shoshni që ka dollën prej Segetit. Nesër kemi provuar prej në stacion në Budapest më udhëtue për Vjenë, po ne nuk e kemi di që në stop monitoromi prej kamerave aty edhe çdo herë që hypshim në tren, bleshmi bilet, policia na nxishin edhe na i shkyshin biletat, na merrshin disa shënime dhe na thonin shkonin në Dobrecen. Derisa me një taksi e provu një stacion më poshtë shku, aty nxerrën biletat, nuk qëndrum në stacion, se dhe aty kishte kontroll të policisë, po më pak, kemi prit 2 minuta para se mu nis treni, atëherë kemi hyrë në tren edhe kemi udhëtue deri në Vjenë, pastaj pi Vjenën në Minhen. Do të thotë praktikisht keni ik. Nga Segeti gjithëve thonë që është detyrueshëm me shku në një vend të caktuar, apo jo, siç është kampi i Debrecenit. Ju është dash i keni ik kontrollave të policisë për me shku në Gjermani, në Austri fillimisht, pastaj në Gjermani. Por realisht ato prej atij momenti klon të lirë. Ta japin një bilet, thotë ti ke më shku në Dobrecen, po anën tjetër në përna i shpjegojnë vazhdimisht policia na thonë që pse keni të obligume, jo nëse doni me shku, s'keni ku me shku tjetër punë, po për ndryshe veç amunje me dalë, për ne nuk ka problem. Okej. Pastaj rruga pra prej Budapestit në Vjenë, apo? Po, për në Vjenë, pastaj prej Vjenës në Minhen. Minhen ka kontrolla shumë të atë policijës, aty ma shumë po indalojnë njerëzit edhe aty po shkruan azil. Po kërku azil. A jeni parasit, të thotë, kur keni mri në Minhen, a keni kërku azil? Jo, nuk kam kërku azil, se kam qenë edhe në vitin 2009 dhe vitin 2012 edhe i kum ditë pak rregullat që shkojnë. Kam qenë në mënyrë legale atëherë. Kam marrë trenin për destinacionin ku kam pasur me shkuar këtu në Gjermani, domethënë nuk kam pasur mundësi me ka policia aty. Por ata që nuk e kanë fatin tënd pra, mund me përfundu në duart e policisë gjermane, a i dërgojnë ata pastaj në për qendrat azilit, apo? Po, i dërgojnë në për qendrat azilit, po janë shumë të sigurt këtu në Gjermani, nuk ju maltretojnë sikur në Hungari. Për shembull, ka raste në Burg atje që kam dëgjuar, do të thotë në mal policia ja ka marrë tollat, policia hungareze. Edhe ju ka thonë kështu me shenjë që mos guxoni me fol. A prej momentit që shkon edhe dërzohesh në stacion, edhe nëse ki para, edhe toja të këpucave nuk të mungojnë prej atij momenti. A derisa shkoj në stacion, o gjithçka e mundur me të morë pare. Edhe policia hungareze? Edhe policia hungareze. Gjatë rrugës, Rufat, çfarë lloj njerëzve ke pas të Kosovës? A ka pas familjarë, a ka pas të ri, a ke folë me ta për arsyet që po ishin këta njerëz mu largu prej Kosovës? Po shumica prej normal dihet prej papunësisë, unë thash edhe vetë kum punuar, po çtash nuk është e mundur gjithnjë me qenë as ministër as drejtor. Mirë po pjesa dërmuese 80% e tyre janë prej moshës 18 vjeçare deri në moshën 33-35 vjeçare. Kum pa edhe pleq, po shumë pak. Domethënë 3-4 kum pa krejt pleq, moshës 70 vjeçare, që kanë dalë me familje, po më e keq që është ata që dalin me fëmijë, se unë ende po më dhomin vesh që kemi flet për tokë, domethënë për s'kena pas as batania, as kurrë s'kemi pas. O kon shumë keq. 3 herë në ditë kinë se na bishin bukë, ka një risk buke, sikur për tost, po që atëherë nuk mëshmi me hongër se kishte fëmijë edhe kishte gra, u dash kemi avon atyne se s'mëshin mungi me bukë ato fëmijët, ka ishin në stop. Sa ka zgjatë për ty e gjithë kjo procedurë, që prej nisjes në Kosovë me 4 dhjetor? Unë e tejtën jam nisë, do më thonën, ma shumë se 40 orë që kemi qëndru në Burg, ditën e hane kemi mri në Gjermani. A beson që ja vlen? A e ka vlet për ty personalisht gjithë kjo rrugë? Realisht me thonën drejtën, si ku të kisha pas mundësi, mu këthi prej atin kufin me Hungarin, të kisha pas mundësi, mu këthi në Kosovë, si sham një siq.
kisha shku edhe një herë në shtëpi dhe kisha thonë kur nuk nisna. Do thotë te aktualisht i bën që je ilegalisht në Gjermani. Po, ilegalisht, për momentin ilegalisht. Te familjar. Na sa? që jemi te familjar të kemi pak ma lehtë se ka kush më na dhonë me hongër e me pi ma shumë. Edhe a ki shpresa me qëndru atje, me kërku status? Po që shpesho une, veç këtë dimër me kalu këtu, edhe një ditë mi i pa aeroplanit të më këthi në Kosovë, se të nërish s'ki që ka me bo këtu. Këtu njerëzit me letra kam problem me punë, e na që kina ardhë në zesë. Tash, të e ditë gjithë që të rrugë që e ki kalu ti, që ju kështë thonë njerëzit që na shojnë, që vazhdojnë edhe sonte me siguri, i kanë marrë këta autobusa dhe nisë për në Hungari, që ju kështë thonë atyne? Unë kësha thonën që mos mu nisë, se veç kanë marrë me përvu, mi hargju që ato pare njerëzit që kanë shit malë të shpia, kanë shit naj kerë, kanë shit naj orë, kanë shit senet vlerëshme, që ato edhe zore kanë një vle edhe një herë. Edhe ju kësha bo apel, mos mu nisë shumë keq, shumë shtirë. Nuk ja vlen, sidomos që ato njerëzit që kanë fëmijë, nuk ja vlen mi maltretu fëmijët edhe gratë, me flejt na për burgje, edhe na që jena shqiptarë, s'kina qef mi pa familjen keq, me shumë thjesht me thonë me zhvesh bashkëshortën ose motrën, këto hungaresë nuk para krejtve, para aty, o shumë diçka të merë, unë si kisha pranë në korë këta. A mendon se ka shpresë, nëse kthehesh në Kosovë, dhe që ke qenë drejtor atje në komunën e Telezit, ka një qeveri të re në Kosovë, besoj edhe të koalicionit PDK-LDK, beson që qeveria e re të bëjë më shumë, që njerëzit mos ke nevojë të ikin nga Kosova? Po vjen me qesh shumë në këtë moment, po zori maj madh është mu këthyje, që s'mujna me bu kur gjo këtu, se për në rishë nuk besoj që kur gjo ka me ndryshu, heq kur gjo sensë ndrysha. Okej, të falenderoj shumë Rufat për këtë rrëfim. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve. Natën e mirë.